Nisi me gjerësish me lajmet, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar të numërojnë 11 kuti votimi në Bashkinë e Lezhës. Ankimimi i kandidatit për kryebashkiak Eduard Nocaj është përkrahur dhe nga përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste në këtë komision. Atë që nuk e bëri dot Astrid Patozi, e bëri Eduard Nocaj. Kutitë e votimit të 30 qershorit do të hapen. Subjekti zgjedhor Partia Kombëtare Konservatore Albania. Ky subjekt, ndryshe nga bindja demokratike, i bindi antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të numërojnë 11 kuti votimi. E theksoj, kjo është vetëm çfarë rezulton me sy të lirë dhe në mënyrë të pakontestueshme nga vetë tabela përmbledhëse të rezultatit për zgjedhje. Pra, në kushtet ku në këto tabela përmbledhëse rezulton se 11 qendra votimi, shifra dukshëm nuk përputhen dhe ka pasur abuzime me votat, ju kujtojmë që ankosi nuk ka pasur vëzhgues në asnjë nga qendrat e votimit. Mund të imagjinoni lehtësinë se çfarë kasapane është bërë me procesin e votimit dhe numërimin e votave. Edhe Partia Socialiste reagon ndryshe nga rasti i bindjes demokratike, duke thënë se kandidati i Partisë Kombëtare Konservatore Albania kishte qendra konkrete me dyshime. Kemi qenë vetëm subjekt zgjedhor që kemi kërkuar gjithmonë hapje kutish dhe në këtë rast themi, po, ekziston ky dyshim. Sa të dim ku është e vërteta, mos bëjmë analogji, ta shohim vetëm me sytë tanë, këto kuti të cilat kërkojnë nga subjekti zgjedhor të hapen dhe ne ta kërkojmë ku është e vërteta, ta shohim vetë, si ne dhe subjekti ankues dhe publiku. Dorëlëshuar duken socialistët në këtë mbledhje, jo vetëm pranojnë hapjen e kutive, por paralajmërojnë se do të bëjnë kallëzim penal ndaj komisionerëve të tyre nëse kanë kryer falsifikime gjatë procesit zgjedhor. Qoftë se në këtë qendër votimi, për ja them publikisht, në emër të Partisë Socialiste, ekziston një diferencë për 20 votash, atëherë këto komisionerë që kanë numëruar këtë qendër votimi do t'i çojmë ne për ndjekim penale dhe jo ju. Në qoftë se në këtë qendër votimi nuk ekziston kjo diferencë, atëherë do t'i kërkoj falje dhe ankimuesi dhe ju. 2 vota mjaftojnë që kuti të hapen. Për këto 11 qendra votimi, ata kanë vënd që ka diskordanca midis fletëve të votimit që kanë kuti dhe fletëve dhe numrit votuesve që kanë votuar. Për të tjerat i kanë futur kot në tym sepse nuk ka asnjë lloj indicie, asnjë lloj prove, asnjë lloj gjëje. Unë mbështes propozimin e zotit Skënderi në to kushte, në parashikim të votës zgjedhor, vijojnë me procedura sipas asaj që parashtroi zoti Skënderi dhe nuk kanë më nevojë për diskutime të mëtejshme. I surpërzuar nuk u gjet as kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Shiko, të vendimon e dhja përpara, se media dinte dhe më thanë, shiko se do merret kështu. Kështu që nuk e kemi surprizë. Do hapet ca kutim ta. Numërimin e 11 kutitë e votimit do të nisë të premte në orën 10. Komisioni Hetimor Parlamentar për shkarkimin e Presidentit të Republikës ka zhvilluar mbledhjen e parë. Hetimi do të përfshijë mbledhjen e dokumentave në Presidencë dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa Veti Ilir Meta do të ftohet të japë shpjegimet e tij përpara komisionit. Ky është komisioni i parë hetimor që ngrihet me qëllim shkarkimin e Presidentit të Republikës. Ulsi Maja dhe Alban Zeneli do të drejtojnë punën hetimore me sekretare e komisionit Klotilda Ferhatin. Konstatohet se sjellja dhe qëndrimet e Presidentit të Republikës në raport me rolin dhe pozitën e tij kushtetuese në lidhje me procedurat e ndjekura për zhvillimin e zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore, Presidenti ka shkelur rënd kushtetutën për bën shkak ligjor për shkarkimin e tij nga detyra. Desha t'ju kërkoj ju, gjithë kolegëve tanë që janë të komision, të kenë seriozitetin e duhur që komisionet të 3 viteve të fundit që kanë qenë totalisht të dështuara, ne të jemi më korrekt se këtë presin gjithë qytetarë shqiptarë në interes shumë të madh. Në mbledhjen tjetër, komisioni do të miratojë rregulloren e punës dhe planin hetimor. Komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit do të mbritet disa herë gjatë muajit korrik. Siç ABC News ka mësuar, pjesë e planit hetimor është administrimi i dokumenteve presidenciale, njëkohësisht marrja procedurale të mbledhjes së KQZ-s që deklaroi nul anulimin e 30 qershorit. Njëkohësisht do t'i ofrohet mundësia për të dëgjuar edhe vetë presidentit të Republikës dhe, nëse vlerësohet e nevojshme, do të thirren në seancë dëgjimore edhe ekspert kushtetues. Komisioni hetimor do të ndërpres punimet gjatë muajit gusht për efekt të pushimeve verore.
dhe do të rikthehet në muajin shtator me qëllim që ta përmbyllë raportin përfundimtar të këtij hetimi të parë për historinë e parlamentarizmit shqiptar. Për ABC News, Edicioni ekonomi. Situata aktuale në Shqipëri dhe kriza kushtetuese dhe institucionale ishte në qendër të takimit që president Meta pati me delegacionin e Komitetit Hebreo-Amerikan në qendër në New York. Gjatë takimit Meta e njohu kreun e këtij komiteti David Harris edhe me zgjidhjen që ka ofruar për t'i dhënë fund krizës që sipas tij është dekreti 13 tetorit për zgjedhjet vendore parlamentare dhe të presidentit nga populli. I vetmi ilaç që shëron vendin nga kjo krizë thellë përfaqësimi dhe legitimiteti është vetëm respektimi i votës së lirë dhe direkte të të gjithë qytetarëve shqiptar dhe pranimi i verdiktit të tyre final nga të gjithë ne, u shpreh kreu i shtetit. Nga ana e tij, Harris ofroi mbështetje për të rritur rolin e diasporës shqiptare në Shtetet e Bashkuara me qëllim ndikimin në politikën dhe administratën amerikane. Kryetari i Partisë Demokratike gjatë një takimi me strukturat e Partisë Demokratike në Vlorë nënvizoi se qyteti bregdetar spikati me bojkotin që i bëri zgjedhjeve vendore. Situatën politike pas 30 qershorit dhe vazhdimin e aksionit politik të opozitës, Lulzim Basha e ka diskutuar edhe me strukturat e Partisë Demokratike në Vlorë. Sipas shefit të opozitës, Partia Demokratike e ka marrë leksionin e 30 qershorit dhe se po vazhdon të punojë pa ndërprerje që bojkotin masiv ta kthejë në mazhorancë kombëtare për ndryshim. Dua t'i garantoj të gjithë se Partia Demokratike, opozita, e shikon 30 qershorin dhe refuzimin referendar të farsës Edi Ramës jo si një triumf, po si një përgjegjësi të jashtëzakonshme për ta kthyer këtë energji në një energji për ndryshim. Ndryshim për çdo shqiptar, ndryshim për pensionistët, ndryshim për të rinj, ndryshim për të papunët, ndryshim për sipërmarrjet, ndryshim për fermerët, ndryshim për studentët, pedagogët, për të gjithë shtresat e shoqërisë. Pas deklaratës së kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha se taksa e karburantit do të rritet 200 lek për litër, ka reaguar Ministrja e Financave Anila Denaj. Një tjetër produkt i një fantazie gjithnjë e më shumë për të ardhur keq. Ska rritje taksash, ska taksa të reja, shkruan Ministrja Denaj në Twitter, sipas së cilës ajesa të tilla i bëjnë vetëm ata që kanë humbur debatin. Gjashtë ditë pas publikimit të amendamendeve në ligjin e medias nga Këshilli i Ministrave, reagon zyra e OSBE-s në Vjenë. Përfaqësuesi për lirinë e medias, Harlem Desir, thot se duhen të tjera përmirësime ligjore krahas atyre të kryera nga qeveria bazuar në konsultimet e muajve të fundit me OSBE-n. Ndër vërejtjet thelbësore të OSBE-s mbetet roli i autoritetit të medias audiovizive në amendimet e fundit të Këshillit të Ministrave. Si pas OSBE-s, ama nuk mund të zëvendësojë gjyqësorin e pavarur apo mekanizmat e vetrregullimit të mediave në çështjet të lirisë së shprehjes, lidhur me bllokimin e publikimeve, gjobat për shkelje të ligjit apo modalitetet e të drejtës për të përgjigjur. OSBE ka publikuar një analizë ligjore të projektligjit të kryer nga ekspert të pavarur, në të cilën thuhet se rregullimi i versioneve elektronike të medias së shkruar dhe mëtej i ofruesve të shërbimeve elektronike të botimit nuk duhet jetë i njëjtë me atë të shërbimeve audiovizive dhe rekomandon përjashtimin e tyre nga qëllimi i projektligjit. Përfaqësuesi i medias në OSBE Desir kujton se bllokimi apo pezullimi i publikimeve online konsiderohet një masë ekstreme e shtetit ndaj të drejtës së lirisë së shprehjes dhe se raste të tilla pranohen nga standardet ndërkombëtare vetëm kur ka shkelje shumë serioze të drejtave të njeriut apo të parimeve demokratike ose kur nuk mund të zbatohen masa të tjera. Riapet hetimi gjyqësor në kolegjin e posaçëm të apelimit për Gentian Osmanin, antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Komisioni Republik kërkon shkarkimin e tij me argumentin se nuk ka patur burime të mjaftueshme për të justifikuar pasurinë. Kolegji i posaçëm i apelimit ka rihapur edhe një herë tjetër hetimin gjyqësor për antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Gentian Osmani, duke pranuar provat e sjella nga ish prokurori i Prokurorisë për krime të rënda. Komisioneri publik ka ankimuar vendimin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit që ka konfirmuar në detyrë Osmanin me rekomandim të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Sipas komisionerit, nuk krijohet bindja se subjekti i rivlerësimit nuk justifikon pasurinë e tij me të ardhurat të lishme.
Gentian Osmani nuk ka justifikuar burimin financiar të blerjes së një apartamenti në 2016 të porositur që në vitin 2009. Sipas komisionerit publik, antari i KLP-s nuk provon huamarrjen për 20.000 eurosh nga një i afërm i tij dhe shumën prej 15 milion lekësh të dhuruar nga prindrit e bashkëshortes. Komisioneri publik relatoi se për huamarrjen ka mungesë dokumentacioni. Gentian Osmani ka pasur në hetim çështje të njohura për publikun si dosja për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Besnik Cani, një tjetër antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, është i ankimuar nga komisioneri publik në KPA pas konfirmimit të tij në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Gjyqtari i Gjykatës së Tiranës Ilir Mustafaj, i cili është njëri nga kandidatët për gjykatën kushtetuese, ka dalë sot për herë të dytë përpara trupës gjykuese të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Në seancën dëgjimore të zhvilluar në datën 14 qershor, Mustafaj kishte kërkuar ndryshimin e trupës gjykuese, më konkretisht të gjyqtares Xhensi Lapine. Por kërkesa e subjektit të rivlerësimit është rrëzuar. Gjatë seancës së parë ai ka shfaqur rezerva për punën e KPK-s. Seanca e kësaj të njëjte ka zgjatur mbi 3 orë për shkak të debateve mes drejtuesit të seancës dhe gjyqtarit Ilir Mustafaj. Ky i fundit ka kërkuar shpjegime në lidhje me vendimin për mos përjashtimin e pines dhe mos zbardhjen e transkriptit të bisedës së vendimarrjes së trupës së KPK-s dhe gjyqtares Xhensi Lapine. Shoqata Kombëtare e Gjyqtarëve të Shqipërisë ka paditur qeverinë pasi kjo e fundit në 12 qershor u hoqi të drejtën për të pajisur me pasaporta shërbimi. Padja është dorëzuar në gjykatën administrative, ndërsa pritet që me short të përzidhet trupa gjykuese dhe të publikohet data e seancës. Në padinë e bërë, Shoqata e Gjyqtarëve të Shqipërisë rendit argumentat kundër vendimit të Këshillit të Ministrave. Sipas gjyqtarëve, kjo e drejta tyre u lind nga neni 138 i Kushtetutës, i cili shpjegon statusin e tyre duke garantuar përfitimet dhe të drejtat që u rrjedhin nga ky status. Një tjetër argument i gjyqtarëve lidhet me rritjen e kostos së marrjes së vizave tek vendet të cilat kërkojnë viza. Këtë të drejtë gjyqtarët e gjitha shkallëve të gjyqësorit e gëzonin prej 2 shtatorit të vitit 1997. Europoli ka hapur zyrën e tij në Tiranë. Autoritetet e Ministrisë së Brendshme si dhe ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë e cilësojnë këtë zyrë si një hap më pranë integrimit evropian të vendit. Shqipëria bëhet vendi i parë në Ballkan ku Europol ka hapur një zyrë të posaçme në policinë e shtetit për luftën kundër krimit të organizuar dhe trafikut të drogës. Në ceremoninë e provurimit të kësaj zyre, ministri i Brendshëm Sandro Leshaj pohoi se Shqipëria është integruar de facto në Bashkimin Evropian, ndërsa de jure po ecën në rrugën e sigurt. Në një farë mënyrë ne po realizojmë hapa që shënojnë një farë integrimi de facto. Në kjo çështje, ky integrim de facto në Bashkimin Evropian besoj që është rruga më e drejtë për të arritur dal nga dal dhe të sigurt drejt integrimit de jure. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, theksoi se prania e Europol në Tiranë do të ndihmojë vendin tonë për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Policia e shtetit shqiptar është e aftë për të angazhuar në shumë operacione policore me partnerët evropian. Ky operacion ndihmon edhe në angazhimin e Shqipërisë në fushën e sigurisë, por edhe në procesin e hapjes së negociatave me BE-n. Unë jam shumë krenar që po shoh një gjë të tillë në Shqipëri dhe jam shumë i bindur se puna e Europol do të jetë shumë e mirë në bashkëpunim me policinë shqiptare. Ne do të ndihmojmë Shqipërinë për të pasur më shumë rezultat. Zyra Europol është krijuar në ambientet e drejtorisë së policisë së shtetit, ku titullari i institucionit Ardi Veliu tha se bashkëpunimi nuk mund të ketë sukses në luftën kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Ndërkohë, drejtoresha ekzekutive e Europol konfirmoi se ky është vetëm fillimi i një bashkëpunimi në fushën e sigurisë. Është konsideruar i paligjshëm nga Gjykata e Apelit të Shkodrës ndalimi i ish-deputetit demokrat Bart Spajia, ndaj ish-ligjvënësit demokrat u vendos masa detyrim paraqitje. Spajia akuzohet se ka nxitur aktet e dhunshme të mbështetësve të opozitës ndaj godinës së KZAZ-s nr. 3 në Shkodër pak ditë përpara zgjedhjeve të 30 qershorit. Gjykata e Apelit të Shkodrës liroi ish-deputetin demokrat Bart Spajia. Në seancën e drejtuar nga gjyqtarja Marina Raposhta, u vendos masa detyrim paraqitje për Spahin, pasi gjykata e konsideroi të paligjshëm ndalimin e tij. Prokuroria kërkoi lënien në fuqi të vendimit të gjykatës së shkallës së parë, ndërsa avokati i mbrojtjes Ivi Kaso
kërkoi lirimin e mëjhershëm të ish deputetit. Në sallën e gjyqit ishte edhe kryebashkiakja Voltana Ademi. Pasi fitoi lirin, Spahia u prit jashtë dyerve të gjykatës nga simpatizantët e Partisë Demokratike. Avokati i tij deklaroi se policia ka kryer arrestimin e palishëm për ta friksuar ish deputetin që të tërhiqej nga e drejta e tij për të protestuar. U vërtetua edhe një herë që ndalimi i tij është bërë thjesht dhe vetëm për motive politike dhe për asgjë që lidhet me kryerjen ose me pretendimin që është konsumuar një vepër penale konkrete. Aq më pak ato të cilat u kërkuan nga organi prokurorisë. Edhe një herë u vërtetua që ndalimi i bërë nga policia politike është bërë drejt për drejt me urdhër politik për t'i penguar ish deputetit Bar Spahia, vetëm për ta friksuar ata protestues të cilët ishin atje atë ditë dhe për të ndaluar këtij shtetasi lirin, pra për të mos qenë ai në gjendje të lirë. Ish deputeti demokrat ndodhej në arrest shtëpie. Ai u vu në pranga pas sulmeve që ndodhen në KZZ numër 3 në Shkodër, ku u vu flaka materialeve zgjedhore. Ndaj tij rendoren akuzat për veprat penale kundër shtimi punojësve të rendit publik, goditje për shkak të detyrës dhe shkatërrimi pronës me zjarr. Në jug të vendit, rreshjet e orëve të fundit kanë shkaktuar dëme të mëdha në bizneset për gjatë Bregdetit. Në disa zona mungoi energjia elektrike, ndërsa në Devol, fermerëve u janë shkatruar hektar me kultura të ndryshme. Orët që lan pas ishin mjaft të vështira për jugun e vendit. Disa akse të qytetit të Vlorës u përmbytën nga rreshjet. Banorët u izoluan në shtëpi nga stuhit. Probleme u konstatuan në segmentin Orikum Radhim, në disa plazhe u dëmtuan çadrat e shezllonët, ndërsa mungoi edhe energjia elektrike. Një incident u shënua në Orikum, ku roja bregdetare u dëmtua në kokë, duke ngritur gjithçka kishte lënë pas moti i keq. Njeriu u transportua në Spitalin Rajonal të Vlorës dhe është jashtë rrezikut për jetën. Në Dërmia i Mar, Fortunali shkaktoi dëmtime në plazhe, hapësira private e publike, kryesisht në njësi që shërbenin si biçbare. Në Sarand, pemë me tabela reklamuese u rrëzuan, por fatmirësisht pa shkaktuar të lënduar. Edhe ditën e njëjtë nuk është lejuar lundrimi jashtë gjirit të Vlorës, duke anulluar itinerarin drejt ishullit të Sazanit. Moti i keq la pa prodhim këtë verë edhe fermerët e Devollit. Stuhia dhe breshëri solli dëme të konsiderueshme në të gjitha kulturat. Në fshatin Baban, era e fortë ka shkatruar 10 hektar të mbjellë me grur, perime, por edhe parcelat me pemë frutore. Ka bërë grurin e ka shtrir fare, ka përgjysmuar, thrimen tërë për dhe ka. Fasulen, i ka lullet, i ka hedhur për dhe, i ka shtrir, perimet, i pashë, i ka fare për tokje. Asgjë nuk ka lënë. Po thuaj se në të gjitha kulturat do më thënë. Po fasulën e ka dëmtuar, mollët i ka dëmtuar, grurin e ka dëmtuar, elbin e ka dëmtuar. Mollët na i ka prishur fare të gjitha. Me shive stuam na i ka prishur gjitha. Grurët po, fasullet të gjitha. Pa ata të çka mbjellë është katastrofë e tërë. S'ka asgjë, ja, hajde të shpjeme çupë të gruri. As fasule, as misër, merr të qarit. Drejtoria Rajonale e Bujqësisë bën të ditur se koha e keqe ka sjell dëme në kulturat bujqësore në 12 fshatra të zonës së Devollit. Një virus i ri po qarkullon në vend, njëtë si gripi i syve dhe në Tiranë mjekët thonë se po kthehet në epidemi. Ata apelojnë për kujdes të shtuar me higjienën pasi viroza përhapet me shpejtësi. Mbajnë radhë për një vizitë të okulisti. Gripi i syve po prek të rritur dhe fëmijë. Në Tiranë mjekët tregojnë se kjo virus po kthehet në epidemi. Po shprehet me një agresivitet shumë të madh dhe me një ekspresivitet në numër pacientësh shumë të madh, prandaj themi që ka rënë si tip epidemie. Komplikacionet janë super të shpeshta. Dëmtohet xhami i syrit ose kornea, i themi ne, bëhet pulla pa me. Nis me sy të skuqur, të fryrë, lotim, vështirësi në shikim dhe deri mbyllje të plotë të tyre. Gripi i syve përhapet me shpejtësi, ngjitet përmes kontaktit me duar apo sende të veçanta, ndërsa shenjat i shfaq 2 javë pas prekjes nga virusi. Ose kam unë në shtëpi dhe nuk bëj kujdes, për shembull kam zënë sytë mia.
t'jap dorën ty, ti mund të prekësh sytë tu, atëherë mbas 14 ditësh që infektuar dhe ti, por do të njëjtin peshqirë në shtëpi. Nuk ndrojmë klofët e astikëve. Atëherë mundësia e infektimit është jashtëzakonisht e madhe, sepse në periudhën që është inkubacioni dhe pacienti nuk e ka të shprehur, nuk është se ruhet shumë. Pra gjëja më e mirë që duhet të bëjmë pacientët është të lajnë duart sa më shpesh. Kur duhet të shqetësohemi e të shkojmë tek mjeku? Në rastin që pacientët fillojnë të kenë shqetësime, skuqe të syve, një lloj mbyllje të syve nga sekrecionet e të dukshme, pa ngjyrë, dhe të ndjejë një bezdi në sy, atëherë duhet vi për një herë. Për post kësaj, nga dita e 2 e 3 e shfaqjes së shpërthimit të inflamacionit viral, pacientët kanë një lloj gjëndre këtu që u dhem. Në përhapjen e gripit të syve, këtë kohë po ndikojnë dhe pishinat e plazhi. Nëse jeni prekur prej tij, mjekja bën thirrje për t'i shmangur, pasi uji transmeton virusin tek personat e tjerë. Mjafton që pacienti të ketë prekur duart, ti këtë fshirë sekrecionet me një kartë peceti, ka marrë ka edhur diku, dhe futet në pishina, banot, atëherë është përhapur inflamacioni. Mjekët apelojnë për kujdes të shtuar me higjienën, ndërsa thonë se neglizhenca e sëmundjes sjell komplikacione të rënda deri në humbje të shikimit. Nis testimi i kandidatëve për mësues, provimi i informatizuar është faza e dytë që duhet kalojnë mësuesit e ardhshëm pasi kanë dorëzuar dosjen individuale në portalin Mësues për Shqipërinë. Testit do t'i nështrojnë 4700 kandidatë sipas fushave përkatëse deri në 22 gusht sipas një kalendarit hartuar nga Qendra e Shërbimeve Arsimore në Tiranë. Ndërkohë përmes portalit Mësues për Shqipërinë pritet të punësojnë rreth 1400 mësues. Rusia nuk është vendi që zhvillon luftë speciale kundër Maqedonisë Veriut, kështu deklaroi kryeministri Maqedonas Zoran Zaev gjatë një takimi me ambasadorin rus në Shkup. Pasi kërkoi falje nga presidentët e Kosovës dhe të Serbisë, i erdhi rendi ta ul topin edhe me rusët. Kryeministri Zoran Zaev u paraqit sot në hapjen e pompës së benzinës në hyrje të Hraçinës, ku prezent ishte edhe ambasadori rus Sergej Baznikin. Pasi të përfundojmë këtu, shkojmë në takim që e kemi aranjuar para 10 ditëve, për shkak se kemi komunikim të rregullt me të gjithë ambasadorët. Ashtu është edhe me ambasadorin rus. Federata Ruse është mik i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Këto performanca të rrejshme që janë bërë edhe ndaj meje për fat të keq janë punë private, nuk janë akti Federatës Ruse. Zaev tha se antarësimi i Maqedonisë së Veriut në NATO nuk do të thotë se do të jemi armiq me Federatën Ruse. Një shtet i vogël si Maqedonia e Veriut dëshiron miqësi me të gjitha shtetet, tha ai. Ka shumë qendra të fuqisë që nuk u shkon në dobi të tyre që Republika e Maqedonisë së Veriut të bëhet anëtare e NATO-s, dhe këtë e thon qartë shumë shpesh. Unë i kuptoj argumentet që i kanë për këto qëndrime, por edhe një herë përsëris se alternativë përveç antarësimit në NATO dhe BE nuk ka, dhe kjo është përcaktimi i qytetarëve. Përveç audio xhirimeve, portalet të afërta me opozitën filluan të publikojnë edhe fotografi nga mesazhet që i kanë ndruar Zaev dhe Poroshenko i rrejshëm. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se kryeministri Zaev përmes një telefonate i kishte kërkuar ndjesë dhe i kishte konfirmuar që lajmet e publikuara rreth bisedës me dy komikët bazohen në thashetheme ruse. Për rreth 20 minuta kanë biseduar mbrëm në telefon presidenti i Kosovës Hashim Thaçi me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev pas publikimit të bisedës telefonike të këtij të fundit me dy komedianët rus. Thaçi tha se Zaev i ka kërkuar falje personalisht pasi sipas tij nuk ka asnjë fakt e as informacion zyrtar për atë që ka deklaruar, ndërsa ka rënë prej mashtrimeve kur ka folur për ndarjen e Kosovës. Me ka thënë shumë qartë se ka qenë një rrethon në të cilën ka ra prej e mashtrimit dhe gjitha çka ka folur për gjoja dhe të komunat e Kosovës që do të jipen Serbisë i ka folur duke u bazuar në thashetheme, në dezinformata, ka kërkuar falje mua personalisht, por dhe Kosovës. Sipas tij, raportet me Maqedoninë kanë qenë dhe do të mbeten korrekte.
Thaçi po ashtu ka treguar se komedianët rus kanë tentuar që të zhvillojnë bisedë telefonike edhe me të para 7 muajsh. Mashtruesit që kanë prej të tjerët kanë pretenduar të depërtojnë edhe në zyren time, por është fat që sido që tjetë për institucionin Kosovë, këtu ku punoj në presidencë, ka pasur kujdes maksimal, sepse unë nuk mund të flas me dikë pa që më paraprakisht i informuar, pa i njohur temat me cilat mund t'i flas, dhe pastaj pa u lidhur të dy kabinetet e president Kosovës me autoritetin që dëshiron të flas. Këto komente Thaçi ka bërë gjatë një takimi lamtomerës që ka zhvilluar me shefen e Euleksit, Aleksandra Papadopulo. Për rreth 20 minuta kam biseduar mbrëm në telefon presidenti i Kosovës Hashim Thaçi me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev pas publikimit të bisedës së këtij të fundit me 2 komedianët rus. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Ndërkohë, deklaratat e kryeministrit Maqedona Zoran Zaev gjatë telefonatës me humoristët rus nuk janë komentuar nga Beogradi zyrtar, por shtypi serb i ka etiketuar ato si një incident të rënd, pasi ato që janë thënë janë të vërteta. Deklarimet e kryeministrit Maqedona Zoran Zaev i ka transmetuar i tërë rajoni për Serbinë, thotë se është afërt me rusët dhe shpreh frikën për Kosovën. Kjo nuk ka kaluar pa u komentuar në shtypin serb, por Beogradi zyrtar duket se ka zgjedhur të jetë i matur dhe nuk ka reaguar në grackën që ka rënë shefi i ekzekutivit në Shkup. Mitke Arnaudov është analist dhe gazetar Maqedonas që kryeqytetin serbe ka kthyer në shtëpi. Ai thotë se ky është incident i rënd pasi videoja mund të quhet shaka, por jo dhe deklarimet në të. Македонскиот премиер не рече ништо ново. Kryeministri i Maqedonas nuk ka dhënë shumë gjëra të reja pasi është i njohur qëndrimi për Prishtinën, veç nëse marrin parasysh deklaratat për idenë për zgjidhjen, për të cilën nuk flitet kaq zellshëm as në Beograd e as në Prishtinë. Mendoj se së pari palët që janë të përfshira në dialog duhet të jenë ata që japin alternativat dhe idetë për zgjidhje. Beograd Shkup ishin qetësuar gjakrat që 2-3 vitet e fundit kishin sjell deri tek tërheqja e trupit diplomatik serb. Këtu muaj më parë në korridorin 10 që lidh 2 kryeqytetet me autostradë, festes jeshte bashkuar edhe kryeministri i Maqedonas, por tani përveç shtypit nuk ka reaguar spektri politik. Dušan Janjić thotë se megjithatë ideja e shkëmbimit është ende gjallë pavarësisht kundërshtimeve ndërkombëtare. Kur 3 parimet e grupit të kontaktit të vitit 2004 të jenë sërish, i pari për një zgjidhje paqësore me dialog, i dyti që nuk ka ndryshim të kufive dhe i treti që nuk ka bashkim me shtetet të tjera. Shtoju këtyre normalizimin dhe të ardhmen euroatlantike, atëherë Vučić dhe Thaçi do të ftohen në Paris. Serbia pret për vizitë presidentin francez Emmanuel Macron javën e ardhshme dhe shpreson që dialogu do të rikthehet pasi e ka të rëndësishëm kompromisin, por modelet e zgjidhjes kanë shtuar dyshimet për fundin e tij. Idro Seferi, ABC News, Beograd. Ursula von der Leyen, kandidate për presidente e Komisionit Evropian, rrezikon të mos votohet nga shumica e eurodeputetëve javën e ardhshme. Momentalisht, Bashkimi Evropian nuk ka një plan B se cili do të jetë hapi radhës nëse kjo kandidaturë rrëzohet. Kandidatja për presidente e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, nuk ka mbështetjen e të gjitha grupimeve në Parlamentin Evropian. Kjo rrezikon votimin nga shumica e eurodeputetëve të Parlamentit Evropian javën e ardhshme, pa të cilin ajo nuk do të mund të konfirmohet si presidente e ekzekutivit evropian. Shkëmbimi i ideve me grupimin e socialdemokratëve dhe atë të gjelbërve në Parlamentin Evropian ka rezultuar pothuajse katastrofik, por edhe vetë grupimi i saj i Partisë Popullore Evropiane nuk ka dalë hapur në mbështetjet e saj, pasi liderët evropian kanë rrëzuar kandidaturën e këtij grupimi. Manfred Weber, i vetmi grupim që e mbështet hapur, është ai i liberalëve dhe demokratëve, Renew Europe. Ne sot përcollëm një mesazh të fortë të familjes tonë politike, lufta kundër ndryshimeve politike, arritja një modeli social europian të qëndrueshëm, politikat e emigracionit dhe barazia gjinore janë prioritet absolut për ne.
Ne kemi bërë disa kërkesa specifike për von der Leyen dhe do presim qëndrimin e saj specifik ndaj këtyre kërkesave. Do diskutojmë sërish mbi këtë përpara se të japim votën tonë javën e ardhshme. Ne kërkuam Ursula von der Leyen një mekanizëm europian për të siguruar që të gjitha qeveritë e Bashkimit Evropian të respektojnë shtetin ligjor. Ky mekanizëm duhet shoqëruar me sanksione. Ne kërkojmë gjithashtu zhvillimin e një ekonomie të pastër dhe efektive, duke integruar jo vetëm nevojat e mbrojtjes së mjedisit, por edhe procesin e digitalizimit. Ne diskutuam edhe për një Europë të fortë ushtarakisht, por edhe për politikën e fqinjësisë, duke adresuar partneritetet e lindjes dhe jugut, por dhe marrëdhëniet me rajonin e Ballkanit. Dalja e parë e Ursula von der Leyen para shtypit nuk ka shërbyer në forcimin e imazhit të saj. 4 ide të përçuara në konferencën për shtyp nuk janë risi. Bëhet fjalë për fondin e tranzicionit ekologjik, rrogën minimale në Bashkimin Evropian, konsiderimin e iniciativave legjislative me shumicë absolute të Parlamentit Evropian në rendin e ditës së Komisionit Evropian, si edhe një prezencë më të madhe të Evropës në botë. CO2 has to have a price. If we want to set global standards. Duhet të jemi më ambicioz. Dioksidi i karbonit duhet të ketë një çmim. Ne duhet të veprojmë më shpejt për objektivat e fiksuara për vitin 2030, duke qenë se neutraliteti i klimës deri në vitin 2050 është një domosdoshmëri. Unë besoj se është e mundur të pajtojmë ndërgjegjjen e klimës me një ekonomi të fortë dhe të begatë. Duhet të kemi një fond tranzicionit të klimës për të mbështetur këtë periudhë tranzicioni për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, që janë zemra e ekonomisë europiane. Së dyti, në çdo shtet të Bashkimit Evropian, puna duhet të mundësojë një jetë sa më të mirë. Unë do të luftoj për një pagë minimale në të gjitha vendet e BE-s. Së fundmi është kyçe që të kemi një Evropë të fortë dhe të bashkuar që merr rolin e saj në botë. Bota apo thërret për më shumë Evropë, duke kërkuar më shumë angazhim nga Evropa. Momentalisht Bashkimi Evropian nuk ka një plan B nëse Ursula von der Leyen nuk votohet nga shumica e eurodeputetëve javën e ardhshme, dhe as për impaktin që kjo mund të ketë tek kandidati për përfaqësues të politikës së jashtme dhe të sigurisë, Josep Borrell. Aktorët protagonistë të tragjedisë shekspiriane Jul Cezar me bindje thonë se kjo shfaqje në sheshet e teatrit do të ketë efekt më të fortë se 10 protestat kombëtare të opozitës. Le ndjekim aktorët se çfarë duan të thonë me këtë, ndërsa bashkë do ndajemi këtu, miropafshim. Tragjedia historike e Jul Cezari, edhe pse shkruar nga Shakespeare në vitin 1599, tingëllon aktuale dhe në ditët e sotme. Regjizori me famë ndërkombëtare, Ivica Buljan, theksin e fortë politik, e ka ndërlidhur dhe me sfondin shqiptar. Shfaqja në qiell të hapur, në sheshin e teatrit, për aktorët do të ketë efekt më të fortë se 10 protestat e opozitës. Shfaqja jonë e datës 13 do të jetë shumë më e mirë se sa 10 protestat edhe një 35 tjera që mund të bëjë opozita. Në sensin qytetar dhe në sensin sepse dihet forca që ka teatri apo impakti që krijon teatri, domethënë mes kreatorit. Duke pas parasysh edhe komponentët që janë brenda, domethënë i pari është historia e Jul Cezarit, e dyta është pena e Shakespeare-it, e treta është përkthimi i Nolit, e katra është regjia e Ivicës dhe e pesta jemi ne titanët që do dalim këtu, domethënë dhe që ka për të qenë një miting fantastik. Shko fytyrën e Kalpunja si është e zbet. Edhe syrin Ciceronit zjarri kuq. Si shpesh në Kapitolin kemi parë kur ka fafe. Një lider shumë i dashur për popullin arrin deri në atë pikë sa që fillon të shkatrojë pikërisht atë popull vetëm nga që është verbëruar, duke menduar që do i bëj mirë këtij populli. Ngrihet një kast konspiratorësh, të cilët vendosin për të mirën e këtij popullit ta ekzekutojnë. Njerëzit kur të vinë ta shohin, do i krijohet ai lloj impakti që u tha pak më parë që do të jetë shumë më i madh se sa edhe protestat që dalin sot kësaj dite. Jul Cezari do të frymojë nga loja Romir Zallës, i cili thotë se kjo vepër nuk ka protagonist. Është një shfaqje që është bazuar mbi një skuadër të madhe aktorësh të cilët
krijojnë spektaklin. Unë jam partizani kësaj, që në fundit teatri është aktori. Teatri është action, është veprim, është energji, është përplasje. Ndërsa Gentian Zenelaj nënvizon 2 vrasje të rëndësishme në këtë thriller politik. Dhe jam i lumtur që Jul Cezari po vihet në këtë kohë, dhe jam i lumtur, do isha i lumtur nëse njerëzit do vinin dhe të shikonin këtë vepër 2 vrasjet që unë fola. Pra rrezikun e vrasjes së Republikës nuk ka rëndësi se nga kush, dhe gjithmonë mesazhin e fortë që populli është ai që e vret këtë lider dashur, populli është ai që krijon një lider të ri, të cilin vendos ta vras apo ta çojë më përpara në një të ardhmë të afërt, dhe prandaj deklarata ime i drejtohet specifikisht popullit, pra është populli i cili i merr këto vendime. Një peshë të fortë përveç lojës së aktorit, regjizori ka dhënë edhe performancës, e cila lëviz në 4 akte përmes 4 skenave. Në improvizimin e 4 skenave dhe në vende publike në shesh të hapur, mendoj që do fitoj një forcë jashtëzakonshme të denjë për një shfaqje të madhe shakespeariane. Kjo premier mbrëmjen e 13 Korrikut shënon një risi jo vetëm për aktorët, por dhe për vetë spektatorët që do të shijojnë këtë tragjedi shakespeariane në qiell të hapur, ku spektatori do të bëhet edhe pjesë e shfaqjes. Pas Tiranës, shfaqja do të jetë në Butrint dhe në site të tjera arkeologjike në vend.